është vërsulur tani me paketë të re fiskale mbi bizneset. Për t'i falimentuar ato masivisht. Unë po lexoja dëshminë e një biznesmeni. Në qoftë se më parë eksportoja mallin në Shtetet Bashkuara duke paguar 2500 euro për tonë. Tani paguaj 15.000 euro për tonë. A ekziston një ndihmë për këto biznese? Zero. Për kundrazi, ekziston tani ligji si shpatë e Demokleu të rikthej taksat dhe t'i falimentoj. Pasi i kishte premtuar, pasi u kishte premtuar se deri në vitin 29 nuk do ketë shtim në taksat tuaja. Pra, kemi të bëjmë me një gjendje dramatike, reale, në kafshatën e Gojës, për kafshatën e Gojës të qytetarëve shqiptarë. Kurse këta vazhdojnë qeverisin pa asnjë prekupim, pasi ka futur të gjitha pushtetet në xhep. Ai nuk, Edi Rama nuk komunikon me njerëzit. Komunikon me qiellin. Çdo ditë dëgjon për vendime, për ligje, për vendime, për ligje që të gjitha të pa konsultuara me qytetarët, por vetëm me zyrat e Partisë Socialiste. Dhe jo gjërësisht as në elektoratin socialist, as në antarësin socialiste. Nuk ka patur do njëherë që nga diktatura gjërësot një regjim të shkputur tërësisht nga qytetarët si kjo qeveri. Problemet janë komplekse dhe ato përkeqësohen çdo javë më shumë. Po marrim në rrafshin e çështjes kombëtare, interesit kombëtar. Samiti i Brukselit zbuloi para çdo shqiptari se Edi Rama shkoi në Bruksel si përfaqësuesi Aleksandar Vučićit i Beogradit dhe jo i Tiranës dhe i shqiptarëve. Përdori një gjuhë ordineri, gjuhë të cilën mund ta përdorë vetëm Lavrovi dhe Putini apo Lukashenko ndaj udhëheqësve të Bashkimit Evropian. Sepse që të gjitha i ka porosit Beogradit. Sulmoj Bulgarin, një vendi cili ka deklaruar në mënyrë të përsëritur se ne votojmë për hapjen e negociatave me Shqiprin. Një vend mik. Bulgaria ka qenë një nga avokatet kryesore në gjykatën e Hagës kur është gjykuar çështja pavarësisë Kosovës. I ka bërë asaj pavarësie një mbrojtje të shkëlqyer. Por duhet të jesh si Edi Rama, që të sulmosh një vend i cili tradicionalisht ka vetëm qëndrime dhe vendime miqësore ndaj shqiptarëve dhe e bën kryekput sulmin për llogaritë Beogradit.